Ani e kanë radhën aventurat e Rudina Gungës ka vajtur në lurë kësaj radhe. Çfarë bën andej? Vendi rrezikshëm shumë andej o besi. Unë se di as. Tani e mora vesh. Në fund jam në lurë. Shumë mirë. Mirë se erdhe. Një nga rrugët më të rrezikshme që kam bërë, nuk e di as më rrezikshme në Shqipëri. Ashtu. Edhin ata që kanë bërë shumë rrugë. Nga i ke rënë po. Unë për sa kam bërë. Ja, e pohon edhe kjo lopa. Po lopa, është madhe. Edhe nuk e kuptoj vërtet ata çuna, pse po mendoj rrugës. Për kë ka fjalën? Ata çuna që rrinin në bar aty ke zyra ime. Çfarë thotë? Po nuk kam me mallistët. Si po kanë adrenalinën te komunë e Parisit, edhe nuk vin këtej. Ka adrenalin me bollok çuna, sa do. Ata prandaj borin atje duan qetësi. Janë në lur po kërkonin rrezikun dhe aventurën. Mos vini. Ishni rutinën për pak aventurë çuna. Në supi bar në darkë, se jo kuçi po ka dhe kamerë. Kë ka shkuar deri në lur për të thënë çunave mos vini bar. Po vra. Kontrani? Po gë. O, më shkim. Mirë mëgjes. Mirë mjesër. Kjo glive. Mirë, mirë mëgjes, pra, kontrani. Najde, shkrepe. O, bashkim, një gjë mu, këtu unë qas nga Laqi. Po, flisni. Edhe, në ka ba turku shpia të shokurime, kina një javë pa uj. Pra, shtëpijat e reja, pa nuk kanë uj. Ka sjell me uj. Nuk kanë uj një javë, në ka ba turku shpia të shifshin në... No, tani, po fillove me kështu, ti nati ka mënyrat të tjera për të shprehur në mënyrë qytetare, apo ja? Fatë, vëri flakë. Kordroni. Bravo, vazhdo ndë e aty ishe. Ani le ta mbyllim ashtu siç duhet me gjuhëtarin numër 2 në Shqipëri, Ferdin. Oj, madi. Dalmatët nifëshin për prodhimin e leshit, prodhimi elektorale. Po, da. Dalmatët kanë marrë emrin nga delmet, dhënët që mbanin me shumicë dhe ata prodhuan dalmatikën. Kurse unë për këtë kështu, dalmatan, do të thënë sepse aty del në an, dalmatan. Do të është dhe me delmet një. Kjo ka qefin. Mua më shkon më shumë kjo që dal, se është dal, siç ajo Antalja. Po, si ti do shkoj? Anadoli dhe kjo dalmatan. Zhytja. Tani unë me të lezuar e kam sepse po, është shpike, nuk është me të lezuar. Por dalmatët, kalojmë te fjala tjetër, çfarë i pëlqen Fredit tash? Ndërtoi ato ledhet për të mbrojtur dhe mbi ato ledhe ndërtoi ca gardhe, ato quhen gard. Gradina gardhina. Po, shumë e bukur kjo sepse kjo grad shoqëron një pjesë shumë të madhe të qyteteve. Të Europës, grad, po grad është gard, sepse qytetet rrethoheshin me gard. Është gard, po çfarë lidhje ka gard me gradën? Ka logjik të fortë. Është grad, është fjalë shqipe, se thon grad është fjalë slave, është andaj këtë. Jo, kjo që ka tamam shqipe, sepse është fare shqip. Tani e gjetë. Është gardi, kalon ndryshon vendi dy shkronja dhe bëhet grad. Tani ja grad. Ke plot qytet që mbaron me grad. Plotë pa fund. Më dhan varja këtë muhabeti.